Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim gjatë një konference më shumë se 60 minuta renditi disa akuza për inceneratorin e Tiranës duke e cilësuar si aferën më të madhe korruptive. Kryemadhi renditi 7 shkelje të rëndat ligjeve duke drejtuar gishtin edhe drejt kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliaj. Është një skem e pastër e një strukture kriminale e cila jo vetëm grabit parat e buxhetit të shtetit, të qytetarëve të Tiranës. Kryetaria e LSI-s, mes shumë emrave të mazhorancës socialiste, akuzoi si të përfshirë në afere dhe ish-ministrin e saj Lefter Koka, i cili ka braktisur LSI-n. Skema e pastrimit parave, e cila vjen, jo vetëm nga inceneratorët, por dhe shumë lëvizjet tjera financiare, të cilat janë të dokumentuara, janë të argumentuara dhe do të ndishtë një hap pasavit. Kryemadhi firmosi para medjave pa din me mbi 20 faqe cilën do të atërgoj në SPAK. Mashtrimi që është bërë nga Ministria Mjedisit, për emergjencën, për nxitimin, për mungesën e ofertave, me 17 maj të 2019-ës, kryetari i KKT-s miraton me kusht lejen e ndërtimit, 2 vjet më pas.